komisionin ta mbështesim si mundësi për të hapur një perspektivë të re për të ardhur. Serbe? Kri nga grupi parlamentar Nisma. Faleminderit kryetari i kuvendit që duke parë disponimin si është parlament Kosovës po shihet që ne nga sot po shkojmë zgjedhje dhe emocioni për mosbesim do të ketë sukses dhe do të ishte mirë të kursejmë edhe parlamentin edhe qytetarët e Republikës që të mos filloj fushatën këtu. Na do e këna fillu dhe ma herët, po kur dalëm pisa onësët, me njerë vazhdojmë apet fushatë elektorale. Po nuk besoj që është momenti këtu që t'i kthejmë fjalimit në fushatë elektorale. Si nismetarë të këti emocioni, patë shumë vrejtje rrëth për mbajtës emocionit, rrëth mënyrës, po unë besoj që kolegët që kanë përvojë në parlament e dinë që emocioni është një inicim, një tekst i shkurtër që jep mundësinë deputetëve të debatojnë pro dhe kundër. Dhe nuk e ka pas intencën emocioni që të bëjmë referat për të arsituar emocionin. Po admit, deputetët të japin qëndrime, mendimet e tyre pro dhe kundër. Ka 1 milion arsye pse Kosova duhet të shkojë në zgjedhje. Edhe shumë gjëra nuk e në thanë, e në thanë më herët, kanë më thanë edhe nga dita sotit, arsyet pse ka nevoj qytetarëve të Republikës Kosovës të jepet një mundësi. Mos e merrni vafër zemër, mocionet të tila, ka pas Kosova mocionet tila të mas luftës gati gjitha qeverit, dhe mocioni është një mundësi për qytetarët e Republikës Kosovës, sikur që është mundësi për gjitha grupet parlamentare, krejt rezultatet, sukseset, e çka do që kemi, mbetemi mas në fund për rezultatet dhe jo rezultatet do të na gjykojë qytetari i Republikës Kosovës. Do t'i japim mundësinë sot qytetarëve të Republikës që ata të vlerësojnë punën ose mos punën e secilit nga ne. Asnjë gjë mos me paspas në të përmbajtjen e emocionit. Unë mendoj që së paku në 3 raste qeveria e Kosovës ka qëndarë të jetë dyrheq. Së paku në 3 raste. Mos me prit emocionin e mosbesimit. Dhe një nga rastet kryesore ka qenë në momentin kur kushtetuta e Kosovës, kushtetuta e Republikës së Kosovës 23 nene është rrezikuar më shkel. Po shkel. Dhe ju që e keni këshilluar kryeministin ka të qëndosh me marrë përgjegjësi. Ju. Ju jeni fajtorët kryesorë. Kush e ka këshilu kryeministrin? Është marrë me shku në Bruxelles, me shkel kushtetutën tonë, i thu vetit ekspert, 23 vena. Kështu që, ju kësha lutë, aty ka qëndasht tipët dërheqë, moral. Një arsye dytë, heqëmës me pas tjetër, të gjithë indikatorët, sondajët, ndërkomtare e vendore, thojnë që 85% të qytetarëve të Republikës Kosovës janë të paknoshe me këtë qeverisje.